Fatmirësisht, këtu pas luftës, menaxhimi i postave është në duart e them të personaliteteve shqiptare dhe përkushtimi i gjithë atyre që paraprak ishin në shërbim të udhëheqjes së postës maqedonisë kanë bërë që do të thonë përgjithësia të ngritet në nivel tek posta e Maqedonisë për të ngritet në nivel për fasimin e shqiptarëve, do të thonë për avancimin e shqiptarëve edhe për çështjen e shqiptarëve në postën e Maqedonisë. I faleminderoj prindrit që arritën neve si fëmijë të na brumosin që të dojmë fen, kombin edhe atë dhevën. Në vitin 1983 është një ndër viktimat që arshin të armatës popullore Jugoslave, gjëja se vetë vërasje, zdi se shka Enveri, ka qenë aktivist, ka qenë i shkollës mesme levizën e kuptohet atëherisht levizja Adem Demoqit, ka qenë njeri i shkëllqyshëm shkollë, u regjistru shkollën e gjuhës anglezën në atë kohë, edhe si zakonesh pas mbarimi shkollës mesme, shkëllqyshën në armatën Jugoslave. Në 83-ën qershorë, 4 qershorë konkretisht, më kujtohet si sot, erdhën dy oficer të armatës Jugoslave dhe në e konfirmun lajmin e idhër, dhe ne si familje në e shu një shpresë të madhe, se ne kishme shpresë të madhe, se Enveri me të vërtet ishë një njeri talent, ishë një njeri zgjuar, edhe kishme shumë shpresë. Ashtu që jeta vazhdoj, po kuptuot pa ndërprej, ritmin për lirin e popullit, për barazin, nuk kemi dash diçka ekstra, asë gjo veqa dikuj tjetër. Në me thonë barazi, liri, edhe drejta për gjithë. Dime i mishën, ndodhi lufta. Tham drejten, Imriu ishte edhe pjestari i luftës Koshares. Pas këthimit luftës prej Koshares, u bëha edhe lufta 2001-shi. 2001-shi, ne veç se kemi të pas qartën se Imria nuk mundet të qëndroj dur kërë që dhe të vazhdojnë jetën normale, vese në një mënirë e kemi pasë qarë se ajë do të bashkangjitet luftës, edhe aktivitetet e tina shumë, dhe me thonë, tregojshin qarë se ajë do të bashkangjitet një ditë luftës, ashtu dashti, u bashkangjit, dhe me 31 maj, dhe me thonë, në është konfirmu lajme se ka ranë mbetejen e Matecit, ku ati është luftu shpijim shpijim, murëm murë, do me thonë gjikësë për gjikësë është luftu me këta palen tjetër. A është arritë qëllimi ideali i tyre. Ne e dim se të gjitha punët nuk janë të kërimi këtu. Aja ka vlejtë. Normalisht se, po të përmpytni mu si familjarë, do me thonë ne si familje kemi humbjet më dha. Ndështë edhe nuk e ka vlejtë si humbje kështu, po për kombi javlen të humbet, për liri javlen të humbet, liria nuk fitohet pa gjak. Letje gjaku i tire, shembëj për tjert, letje gjaku i tire, pash për tjert, edhe shpresojmë se luftat ma mos përsëritim. Ne nuk dëmë përsëritim luftat. Luftrat nuk i dëshirojmë, nuk janë të mirë se ardhura. Por për luft, nuk kemi nevoj, tash luftat janë në mënyrja tjera. Ne nuk du të harojmë, po nëse harojmë historia për sëritet. Ne shpresojmë se me mos harrimin e dëshmorve, se ne ka silemi për rrëth e për qarë kemi familjarë dëshmorve, kemi pjestarë të uqkës, të qëkës, kemi pjestarë që kanë dhënë sakrifica matë më dha, kanë kontribu më shumë për këtë qështje, dhe me thënë gjithë ajë mund, ajë djerë se tine, mësë shkoj uqë,
përkushtohemi, t'i hapim sytë, mos se ka, unë jam shumë i sigurt se ekzistojnë rrethana njerëz që me çdo kusht duhet të anjëllosin atë proces, atë luftë. Lufta ka qenë e domosdoshme. Tu i pas parasysh se deklaratat e tyre qysh reagojshin, dhe me thonë, në asnjë mënyrë nuk deshin ndryrimet kushtetutës, ndryrimet, dhe me thonë, avancimin e çështjes shqiptare, kushte për shqiptar, dhe me thonë, asnjë gjë nuk i përshtatesh në këtine. Lufta ka qenë e domosdoshme 2001-shit. Unë shpresoj që atë luftë çdo shqiptar do ta ketë në zemër, edhe do ta ruaj, edhe do ta kultivoj me suksese në të ardhmen. Qytetarët e Maqedonisë duhet të kenë besim maksimal në postën e Maqedonisë. Do të thonë, ne me përkushtim i krijmë të gjitha obligimet dhe detyrat që na janë besu. Kemi dhëna në përcjellin tanë kohën dhe kemi dhëna të sakta se nuk kemi ankesat mëdhaja nga ana e qytetare. Realizimi i detyrave tona shkon në mënyrë të përkryrë. Kemi grupe të organizuar që e përcjellin mbarvajtjen e gjithë procesit postës dhe vazhdojmë me kontrole të çdo ditëshme në teren dhe nuk kemi vërejtje të mëdhaja. Kuptohet absolutisht e përkryme nuk është, ka përjashtime në ndonjë rast, po në përgjithësi jemi të kënaqur me obligimet dhe detyrat që kemi marrë dhe i krijmë me nderë dhe me zel. Qytetarët duhet të kenë besim të madh në postën e Maqedonisë se me të vërtetë jemi të përkushtuar që qytetarët jenë të kënaqur me shërbimet tona. Që i dikton edhe tregu edhe botëror, ndërkombëtar edhe Unioni Postar botëror. Tash, deri më tash kanë qenë dërgesat prej përresive që janë të AliExpressit, kanë qenë si dërgesat thjeshta, atje kemi ngecë, kemi pas probleme, se kanë qenë dërgesat të thjeshta. Tash, me urdhin e bordit drejtues të postave, kemi marrë qëndrim, që ato dërgesat të shëndrohen në letra rekomanduese dhe dhe të kenë numër dhe sakt të dijen se kur dhe si për cilët ajo dërges deri tek momenti i fundit, deri te pranimi i palës që e ka bërë përgjësinë e tij në dërgesa. Do të thoni, kemi në kontroll gjithë procesin, në vazhdim procesin e dërgimit të dërgesave që janë me porosi. Kuptohet, letrat me rekomandim janë më të qarta, i kemi më, do të thoni, kemi më problemin e kemi më të pakta kemi probleme atje, se ato janë dërgesa që përcillen tan kohën, kemi aplikacion që i përcill tan kohën ato dërgesa. Dhe kështu që nuk mund me pas probleme. Kuptohet, letrat e thjeshta, ato llogaritën vetëm si numra, pa kemi ngjecje aty, po në të ardhmen planifikohen edhe ato të bëhen një mënyrë më perfekte për realizimin e tij, për dorëzimin e tij të pala në mënyrë që të mos kemi ngjecje probleme me letrat e thjeshta. Domethënë, qytetarët duhet të jenë të sigurt se çdo dërgesë e tyre është evidentuar dhe ka numrin dhe bëhet si dërgesë rekomanduese dhe ju dërgohet palës, do të thonë pa probleme. Flas për njësinë rajonale të postës Shkupi D, do të thonë është qendra e komunikacionit postor të postës Maqedonisë. Numri i të punësuarve tonë është mbi 30%. Ne jemi të kënaqët, du me thonë, me realizimin e projektit për punësim, që më një farë mënire këtë projekt e mundësoj partija më pushtet BDI-ja, në kryu me kryetarin Ali Ahmetin. Për pos punësimeve që i kemi me numër të mjaftushëm, ne kemi edhe, du me thonë, e kemi bordin udhëhes mbi 50%, do të thonë 4 jemi shqiptar, 4 janë palës në Maqedon. Kështu që do një udhëheqje këtë bord drejtues të postës 2. Shpresoj se ne ja kemi arritë qëllimin, po nuk do të thotë se do të ndalemi këtu. Ne do të këshirmi tash ngrisim cilësinë, edhe përkushtimi jon ka me qenë në cilësi edhe në shërbim qytetar. Shpresoj se do t'i arrijmë edhe ata. Kemi një ekip
të mirë të punës, besoj që me kohën do të realizojmë sinimin tonë që e kemi këtu.